Pas testimit të së shtunës në 12 qarqet e vendit të 5303 mësuesve punëkërkues, java ka nisur me korrigjimin e tyre. Pranë Agjencisë Kombëtare të Provimeve në Tiranë, në kushte të larta sigurie, mësuesit më të mirë dhe ekspertë në fushën e arsimit japin vlerësimin për tekstet e sekretuara me kod sigurie, ku nuk identifikohet emri i kandidatëve. Si duket niveli? Relativisht, mesatar do ta quaja. Ka punuar, por në disa momente të caktuara ka patur edhe pengesa. Ndërsa ka inspektuar procesin e korrigjimit, ministri i arsimit Lindita Nikolla u shpreh se ky testim ishte mënyra më e mirë për të shmangur korrupsionin dhe shkeljet e ligjit për emërimet e mësuesve. Të gjithë ata që shqetësohen për ligjin, sot është dita ku ligji i është kthyer në mënyrë të plot shkollës shqiptare dhe arsimit shqiptar, sepse janë 4.000 mësues, 4.000 dëshmi të mësuesve, të shkollave, të nxënësve, të prindërve që kanë treguar se sa është shkelur ligji me të dyja këmbët në vitet në vijim. Emërimi i mësuesve për vendin e punës do të nisë në muajin janar, por ministra Nikolla ka sqaruar se këta mësues nuk do të jenë definitiv. Do të kthehen në definitiv atëherë kur të marrin edhe gjithë bekimin, do ta quaja, të asaj që thot ligjit, komisioneve të prindërve, të komisioneve të shkollave përmes asistimit konkret të punës që ato do të realizojnë në këto shkolla. Korrigjimi i teksteve ka nisur në të 12 qarqet e vendit dhe lista përfundimtare me vlerësimet për katse do të bëhet më 22 dhjetor.